Klegia, me ekipin kombëtar, bën tifozdik, do shkosh në Gjermani, si e ke... Sigurisht që bëj, si gjithë shqiptarët, që bëjmë tifozdik, së fundmi më duhet, si që thash edhe për shkak të punës, kam patur për para një javë në intervistë Asir Asanin, i cili na tha që pritshmërit janë shumë të larta, dhe që ata nuk e ndjejnë veten as pak inferior. Ishte letë Ameri Asanin në intervistë? Shumë e letë ishte. E morën telefon direkt, nuk, pa, nuk bëri naze. Unë mendoj që ata e ndjejnë si detyrë morale që t'jenë sa më afër tifozave këtë periudhë. Dhe kjo është mënyra më e mirë. Shkon stadium për shembull me kombëtarë, shkon në grup shoqësh, si shkoni? Si e keni? Varet nga mënyra se si jemi organizuar. Mund të jemi organizuar me babin që është tifoz i rregullt dhe ndjekës sportdashës. Kam vajt disa herë me Dorisën, po domethënë ram në marrëveshje, domethënë isha më këtu, duke si tregoj gjitha. Domethënë këtu prit një sekond. O Dorisa, po gjuhet faull, o Dorisa. Një sekond al ti të bëj një selfie. E ke parasysh ajo? Po shiko. Nuk pash ndeshje domethënë, thashë hajde pa celular. Shiko, faullin mund ta shikosh edhe më vonë, mund ta transmetohet. Mund ta marrësh tek. Kur të shkoj në stadium mund ta shijoj atë. Po, në momentin e penaltisë Dorisa bënte zëdhënës. Po secili ka mënyrën e tij të shijuarit. Jo, po ai futbolli, ai futbolli mos i trego gjithë tani, mos i trego. Si e drodhi tani, më thot mua video. Po normal se po bëja video. Po i bënte video faullit dhe thjesht është kthyer kamera padashje. E kuptoj se më ndodh në mua shpesh. Edhe ti, ha? Jo, në fakt edhe unë përfshim. Të fotot të stadium. Fotot të stadium e më shumë trend. Fotot e funit. Ja, në edhe trend, po në fakt unë përfshihem. Kur ndjek një ndeshje, jam aty. A mund bëj përshamu një shqiptare bum në Europian nga tifozet në shkallë? Jo në fushën e lojës, në... Po, po, në tribun, në shkallët e stadiumit, mund të bëjë, absolutisht. Pse jo? Ne edhe në këtë aspekt i kemi pritshmërit e larta, përveç rezultateve që presim nga kombëtarja, por unë, si që thash, përqendrohem. Kur jam në stadium, e ndjek ndeshjen, dhe gjithë, do me thënë, i përjetojmë ato emocionet që na... Ke aplikuar për bilet në... S'kam aplikuar akoma, po është... Si e Sali tani këtë momente, do të bëj një dalje në zonë që të grushtoj topin.